Lehi Ibrahimi është muj me qujtë lirisht, është një legjendë e gjallë, i cili shumë vitet e 90-ta e kënej ai e ka dhënë atë kontributin e vetë për të lejtë sotit, edhe ai njeri ka organizu shumë, si dërnicën, si këtë roshën e Dugazinit, dërnicë, për zërën në dhe na unë këtë, se në shku mes dorës tina, në shku në Shqipni, e në armatos, edhe kanë bon deri, edhe lufta ti 98 kur ka kërsit për tina prej në rrallë Dugazinit, është njeri i parë i cili ka kontribu për këtë. Gjatë procesi shqiptar, për fatë keq është bëni padrejsim ndaj Lehijut, ndaj të gjithë aty që kanë qenë në gjykatën e Hagës. Po Lehija ka tregu një trimni, ka tregu një qetësim gjatë procesit, e ka vërtetu me pafajësinë e tij dhe kam pas pat që të njoftona me të punoj për te dhe për mu është një uri e madhe që kam një shok që më them Lehi Ibrahimaj. Më vonë gjatë takimit me shok të tjerë që është takuar Lehija, edhe ata kanë vrejtë se çfarë personaliteti është Lehija. Lehija nuk di që ka pas ushtarë, ma përgatit si e Lehija. Edhe ka njohë politikën, konë ushtarëve të me i push, po e ka njohë edhe politikën, shajet e ljusë, që duhet më zbimu ljusë. Mu për personalit ku jem plagos, mas poj ma kanë bon tërhjekjen deri në fshatin Bokshis, prej Grevonicës, ku jem plagos, jem shku në Bokshis. Në Bokshis më ka morë Lehi Ibrahimi, ka që një vlanicë në linjën e vetë, o konë shtabi, o konë spitali ushtarak. Ma ka dhonë njerë një ndimë, por e ka posë s'ka shtim kërqysh, më ka morë, më ka qitë në kjarape, në gjip me miftarin, shëfirën e tina, edhe më kanë morë, më kanë qurë njërznis. Atë, unë veç që kom posë vdekje klinike, mas një copë për Lehija, e kanë posë si jem vdek, ku kanë morë për 2 herë me më kopë, pra shku Lehija ka morë mjekin tjetër, ku në shku një mjek në për luft, e ka morë, edhe ma ka dhonë dime në shpejt, mas me pa konë Lehija, sot unë nuk isha gjallë. Sa i përket figurës emblematike të ushtrisë shqiptare të Kosovës, general Lehi Ibrahimaj, unë sa kam njëri ka qenë lidhja e shtabit të përgjithshëm me zonën operative të Dugazinit. Një legale unë si individ nuk kam pas fatin të jem. Kanë pas kujdes të madhë. Kanë pas kujdes të madhë. Si Ibrahimaj, si ta zënjelaj të kretë që kanë qenë ati. Lehi ka qenë ndër luftarët eminent të zonës operative i cili ka qenë antar i shtabit përgjithshëm. Ka vepru në gjitha anët. Për guximin e tij kuptohet si çdo luftar si del me luftoj, ka në guximin paraprakisht. Ka dhe ideologjinë kontare. Ta kanë qenë thuajse bërthama e ushtrisë shqiptare të Kosovës gjatë ilegales, po edhe basit kryesor të luftës e ushtrisë shqiptare të Kosovës gjatë luftës frontale gjë në përfundim. Si pjesëtari UÇK-s, për sistemun politik Kosovës, koordinatorë konë Lehi Ibrahimi, edhe bashkë luftetarëve. Një që ka jem kytë në politikë Kosovës, jem shkru në përmjet Lehi Ibrahimi. Kujnë e ka posë rastin mundësi ka një mu, në luftë. Lehija ka dhënë një kontribut gjatë luftës, pas luftës dhe besoj që edhe do t'jep një kontribut madhe për këtë vend, si për shoqëri, si për familje. Ai njeri ka dhënë gjithçka që një njeri mund t'jep për këtë vend. Është thirrë në kohën e luftës, është lajmëru. Është thirrë në gjykatën e Hagës, është lajmëru. Ka pas nevojë edhe shoqëria, prapë është lajmëru. Tani unë burem që ta kem një shok si Lehi, që edhe ky shoqëri kosovare ka një Lehi. Dhe nuk di se çka të them, veprat e tina, puna e tia, tregojnë gjithçka për Lehi Ibrahimaj. Shumë pak rrallë, një e ka fati një 100 vjetë me linë nështë asë njëri.